Mirë të ndërruar të lëshkues në rikëthemi sërish në transmitim të drejt për drejt, këtu në ekranin e televizionit Fax News, vjojmë të mbetemi posë bashku në apsirën e intervistës për të diskutuar patjetër mbi çështjen më të nxehta të aktualitetit politik në vend dhe konkretisht për gjatë kësaj apsire do të fokusohemi tek çështja e ish kryeministrit Sali Berisha. Do të kemë kënaqësinë që nëpërmjet një komunikimi të drejt për drejt nëpërmjet Skype-it të mirëpres avokatin Kujtim Sakrani. Avokati, ju përshëndes, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë sot në Fax News. Faleminderit ju për ftesën. Avokat, nuk ka mbarim saga apo kalvari proceseve gjyqësore kundrejt ish kryeministrit Sali Berisha, një zvaritje e të gjitha çështjeve, rrëzim kërkesash, qoftë nga gjykatat më të ulta e deri tek gjykata e lartë, ajo e cila ditën e sotme ka rrëzuar kërkesën e zotit Berisha për ndryshim apo zbutje të masës së tij të sigurisë, duke lënë zotin Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Bërmaltezin në arrest në shtëpi. Koment juaj para avokatëve, më pas vijojmë me procedurat e tjera të cilat ndiqen për këto raste. Atëherë, siç edhe dihet të opinionin publik mbarë, sot është një orë me vendimi që kishin e që mori gjykatë e lartë, përsa i përket të zvendësimit të masës, që rekursit që kishin bërë avokatët për zvendësimin e masës sigurimit dhe zbutjen e masës sigurimit ndaj zotit Berisha. Natyrisht, vendimi gjykatës e lartë ishte i pritshëm, sepse edhe vendimi më pashëm që është mbarë ndaj zotit Berisha ishte po i njëjtë, dhe shtu që nuk ishte ndo një prishmëri ndryshe nga ato të cilët ka dhe një vendimet e më pashme të gjukatës. Tashmë kjo ka marrë në formën vendime, qështja Berisha tashmë ka marrë formën e një gjyqi, sepse do të pranojmë që nuk jemi në gjyqi temeli, po jemi në masën e sigurimit, dhe masat e sigurimit nuk janë qështje temeli, por janë për shkaqe procedurale për të zbëtuar masat që ka dhe në më parë gjukata. Dhe naturisht kjo është një prej tyre, por duhet të teksoja që kjo që ka ndodhur me zotin Berisha, ku mbahet në një arrest, ose më sa, ku është marrë një masë arresti pa akuzë, është një precedent, përbën një precedent shumë i rezikshëm për sa i përket jo vetëm zotit Berisha, po i përket gjyqësorit dhe lirive të drejtave kushtetuese në përgjithësi. Dhe natyrisht kjo është një këmbar alarmi për të gjithë ata që do kanë procese gjyqësore, jo vetëm në SPAK, por në të gjitha prokurorit dhe gjykatat e kësaj republike. Dhe një masë sigurimi ka që shtrëmbuse, si që është arresti në shtëpi, pa akuz, përbën një shkelje të kushtetutës, të konventës europiane të drejtave të njeriut, por mbi të gjitha cinimin e lirisë personit, i cili duhet të ishte garantuar nga kushtetuta. Por jo vetëm që zoti Berisha përbën një qytetari Berisha, por është edhe lideri opozitës, natyrisht edhe është edhe një, ka dhe angazhime politike, si që është edhe përfaqësues në kuvendin e Shqipërisë pra i popullit. Dhe kjo e bën akoma më dramatike situatën dhe e bën shumë të dyshueshme vendimet e gjykatave, sepse janë vendime që tashmë dihen të pabazuara në prova dhe në ligj, dhe sigurisht që duke qenë të tilla e bëj çështjen politike dhe me të drejtë zoti Berisha e trajton atë në mënyrë politike. Por nuk është, thash pak më parë, nuk është këtu s'është problemi i zotit Berisha, por këtu problemi është sepse gjykata dhe prokuroria dhe gjykata shqiptare tashmë ja bën njësht, nuk kuptohet ku ka filluar, ku përfundon prokuroria dhe ku filloi gjykata. Dhe them këtë si avokat, si profesionist, sepse kemi çështje që ndjekim në SPAK dhe kudo, por edhe për jam edhe një avokat që ndjek çdo ditë çështje në SPAK, dhe për fatkeqësisht them që çfarë kërkon prokuroria, gjykata i pranon. Dhe kjo është fundi i drejtësisë që ne do ta quajmë, që e quajmë drejtësi e re, por në fakt është një drejtësi inkuizitore që nuk do ta mendoja dot që në vitin 2024 drejtësia të kishte ecur kaq pak si në vitin 1945. Avokat, sipas këndvështrimit tuaj, pse vjen sërish kjo saga e zvaritjes së proceseve gjyqësore ndaj kryeministrit Sali Berisha, duke padur parasysh që ne si media, si gazetar apo qoftë edhe si qytetar të thjesht nuk të është vendosur në dispozicion një fakt apo një prove vetme e cila do të justifikon të akuzat kundrejt ish kryeministrit Berisha dhe do të justifikon të nga në tjetër edhe masën e tij të sigurisë? Pikërisht kjo është ajo që të gjithë ne si profesionist, si avokat, por edhe sepse ne flasim natyrisht këtu për qytetarët,
Dhe qytetarët duhet ta kuptojnë që të mbash sot një qytetar, nuk po them Zoti Berisha, por çdo qytetar të kësaj republike, sepse mendoj se jetojmë në demokraci ku liri dhe themelore dhe të drejtat e njeriut janë primare, dhe të mbash në arrest, në mas shtrënguese, sepse shumë e rëndë, masa arrestit me burg, masa arrestit në shtëpi, dy masa shtrënguese janë, arrestit në burg dhe arrestit në shtëpi. Dhe kjo, pa një akuzë, pa një provë, pa një fakt, kjo përbën, kjo nuk është thjesht se ka shkelur ligjin, por përbën një precedent shumë të rrezikshëm. Kjo mbahet natyrisht duke u sjellë në këtë mënyrë prokuroria dhe gjykata, detyrimisht i veshin një kolokacion politik dhe pa dyshim tashmë dihet që çështja Zoti Berisha mbahet i burgosur mund të quajmë, po në një hapësirë më të madhe të burgu, në shtëpi, me pa akuzë edhe pa ditur përse. Thjesht sepse prokuroria kërkon një masë shtrënguese se po kryen hetime ndaj tij dhe dhëndrit të tij. Duhet u theksoj të cilë në momendje vetëm 3 ditë më parë, ndaj Zotit Jamar Maltezi janë zgjatur edhe ndaj Zotit Berisha në fakt, janë zgjatur hetimet edhe 6 muaj. Çka nuk kupton që deri më tani prokuroria nuk ka asnjë provë që të provojë akuzat për cilët ajo foli në fillim. Dhe zgjatja e hetimeve të 6 muaj tregon edhe një tjetër që nuk jemi akoma përpara dyshimeve, mund të themi, të organit të procedurës që i kërkon gjykatës që unë nuk kam prova, po do mundohem këto 6 muaj mas e gjinë një provë tjetër rrugës që ta të justifikoj arrestin veprimet që kemi kryer ndaj Zotit Berisha si që është arresti. Kjo është shumë një precedent i rrezikshëm. Unë nuk pretendoj që gjykatat jenë të pavarura, sepse gjykatat në asnjë të botës është iluzion që mund të themi që gjykatat janë të pavarura, por derisa nuk janë të pavarura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku bëhet një luftë tjetër ndaj një lideri, siç është Zoti Trump, që do kandidojë për zgjedhjet presidenciale, sepse edhe ai ndaj tij janë ngritur gati 30 akuza, por ai fatmirësisht, sepse atje funksionon të paktën kjo drejtësia, në këtë kuptim, ai ndaj tij nuk është para asnjë mas. Edhe ai është në hetim, por nuk ka masa sigurimi. Sepse nuk është e pamundur që po nuk ngritë akuzë të marrë masa sigurimi. Por kjo është i precedent dhe i panjohur më parë edhe në ndonjë vend të Bashkimit Evropian, ku jo vetëm për qytetarët, por edhe ndaj politikave të merret një masë shtrënguese, duke i hequr atij të drejtën e ushtrimit të mandatit që ja ka dhënë populli, pra një diçka, një fuqi që ta ka dhënë populli me votë popullore, ti ja heq me një vendim gjykate, gjen një gjyqtar i prokuror dhe ja heq. Kjo është një precedent i rrezikshëm për drejtësinë shqiptare, që këta e quajnë të reformuar, por në fakt për mua është një drejtësi e cila është zgjatimi i politikës së partisë së pushtetit, sepse unë nuk i vë dot asnjë lloj emri tjetër përveç se ta quaj një drejtësi politike. Avokat, mendoni se gjithë kjo histori dhe gjithë ky kalvar i seancave gjyqësore ndaj kryeministrit Sali Berisha bëhet me qëllimin që godit të fundit të përfundoj mandati i deputetit? Do të kuptojmë një gjë, i nderuar. Mandati i deputetit është i përcaktuar në kushtetut. E kam thënë dhe në sa televizionet të tjera, po ja përsëris prapë që mandati i deputetit në kushtetut është e parashikuar dhe në rregulloren e kuvendit, kur deputeti, në një nga pikat, është kur deputeti nuk paraqitet 6 muaj në seancë. Por, kur nuk paraqitet me bulletin e tij, pra një deputet nuk do të paraqitet, nuk ke pas një arsye dhe në këtë mënyrë i hiqet mandati. Ndërkohë që për Zotin Berisha është kjo ndryshe, sepse Zoti Berisha e ka shprehur bulletin e tij edhe me anë të kërkesave që i drejtuar spakut dhe gjykatës, do të shkojnë, pra do që ta ushtrojë funksionin e tij të deputetit në kuvend. Dhe është tjetër gjë, Zoti Berisha, është tjetër gjë kur ti nuk shkon me dëshirë në kuvend. Prandaj them që kjo puna e mandatit është diçka që është diçka që është e përcaktuar kushtetut, por me sa kuptoj këtu kushtetuta nuk zbatohet, sepse është një anshme vendimarrja edhe atje në kuvendin e Shqipërisë, edhe në komisionin që përkatës komisionin juridik që ka kurtaja kuvendit, dhe nuk e çudi që në një ditë të bukur mund të thotë që po unë do të heq mandatin se ti si e paraqitur në kuvend, pavarësisht faktit që ti ke kërkuar ta ushtrosh detyrën tënde si deputet.
E qartë. Avokat, në fakt do doja të komentonim dhe diskutonim së bashku edhe disa prej deklaratave të numërit një të prokurorisë posaçme, zotit Altin Dumani, i cili ka deklaruar në këshillin e lartë të prokurorisë, kur këj fundit ishte duke bërë bilancin e vitit 2023, ka deklaruar se nuk bashkëpunon në shumicën e rasteve me policinë e shtetit për shkak se ka ndikim në organizatat kriminale dhe me krimin organizuar pa tjetër në nivellet më të larta. Si i keni parë këto deklaratat të zotit Dumani? Pa tjetër që ne dim dhe i kemi transmituar shumicën e fakteve dhe shumicën e provave që efektiv të policisë qoftë të niveleve më të larta në hierarkinë e tyre janë bashkëpunëtor me krimin e organizuar. Po tani që e ka thënë edhe vetë zotit Dumani bëhet pak më alarmante si situatë. Jo, ne nuk jemi, ne nuk është në ra kjo një befasi, në gjithin befasi lajmi ose të shpreurit dhe denoncimi zotit Dumani. Ne dim që policia e shtetit duke po flasë të gjithë policinë se do ishim marrë zi që unë të qëja policët e thjeshtë që marrin atë rogën e tyre të qelbur, mu të themi në kuptimi popullor, edhe i shkojnë në shpi. Ne, policia e shtetit djetë që kur pola e policisë shtetit, kur flasë kur pola është ajo dhe cila drejton policinë e shtetit dhe ata të cilin drejtor të policive në përqarqe, oficerët e policisë kriminale e kështu me radhë, që janë të lidhur prej kosh me personatë me precedent penal dhe me grupe kriminale, sepse mos harrojmë që vetë në vitit 2016-2017, kur ka nabizuar Shqipëria, shiku i kohës identifikoi atëre vetëm 125 oficer të lartë policie, shefa komisariate, shefa krimi general, të cilët ishin lidhur dhe drejtoni grupe kriminale për të mbjellë lëndë narkotike. Kështu që të gjitha ato oficer policie janë sot në vazhdojnë të jenë akoma në funksionet e tyre. Dhe për kësaj pjese i referohet edhe zoti Dumani, i cili me të drejtë e ka verifikuar këtë fakt. Por mua pyetja do ishte përse zoti Dumani nuk arrin që të marri timan në përgjegjësi penale, nëse ai i di kush janë me emra, me mbiemra e kështu me radhë. Kjo është ajo që mua më lindi dyshime, përse zoti Dumani, kur ka të gjitha mundësitë, ka të gjithë fuqinë e tij që ja jep ligji, atë të imani në përgjegjësi penale, apo ose pret që të shkakojnë dhe pasat të imani në përgjegjësi penale. Pra, edhe kjo do lë shumë për të dëshiruar, sepse zoti Dumani nuk e ndalon kush që të kryej veprime procedurale dhe këta oficer policie mos jenë më në radhët e policisë së shtetit. Dhe kështu që do ishte e udhës me drejt ky veprimi zoti Dumani, se sa i të flasi në publik, por mos të veprojnë. Mos harrojmë dhe diçka tjetër, që kohë më parë, rreth 70 ditë më parë, nisi më zgaboj edhe rrethingu në policinë e shtetit, dhe atër u propagandua me të madhe që do bësh nami, do i qeshit të gjithë policët dhe e inkriminuar, por këve të tingë qytetrisht veprojmë disa oficer policie, por u la në mes, sepse po të vazhdonte, aty do shikonim çudira, do shikonim oficer të lartë të policisë shtetit, të cilët janë me vila, janë me restorante, janë me hotele, janë me motele, janë me shtëpi pushimi në plazhe, janë me makinat e shtrenjta, janë me fëmijë që shkollojnë jashtë shtetit, jo se bëjnë gabim, por problemi që do ku gjelekët, dhe kështu që kjo është ajo për të cilën unë i bashkojmë zotit Dumani, por si bashkojmë për pjesa tjetër që ai ri shikon ku që janë ka oficer policie dhe nuk vepron. E qartë. Avokat, në fakt do duhet të ndalesha dhe në një tjetër çështje patjetër për të marrë komentin dhe opinionin tuaj vetëm pak ditë më parë në seancën parlamentare në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë është votuar edhe amnistia penale për të cilën ju patjetër që i keni ndjekur të gjitha zhvillimet. Komenti juaj, avokat? Ko, amnistia është një akt human që bëjnë qeverit në gjithë botën, që këto qeverit demokratike apo diktatoriale. Por amnistia ka dhe disa pika të tjera, si që janë rehabilitimi, sepse normalisht kur dikush del nga ambjente të burgut, do të jetë edhe rehabilituar për të hyrë, për të bashkëngjitur shoqërisë,
ka dhe disa aspekte të tjera. Dhe në këtë kuptim e kisha që kjo amnisti, nëse do ta shikojmë nga ana umane, nuk i përmbushi pritshmëritë që kishte populli burgosur. Që do të thotë që kjo amnisti ishte shumë e thunguar, vetëm 5% e veprave penale që janë në kodin penal përfitojnë, ndërkohë që pjesa tjetër nuk përfitojnë. Këta u kujdesen që mos të përfitojnë zyrtarët e lartë të cilët janë akuzuar për korrupsion, dhe shumë mirë bërë, nuk jam kundër, por nuk u kujdesen për pjesën tjetër që duhet të kishte një përfitim, një ulje dënimi për të gjithë qytetarët që vuajnë burgjet shqiptare. Qofshin këta edhe ata që kanë vuajtur dënime në 2 vjetë, 3 vjetë, po janë dënuar 4 dhe kanë betur 6 muaj, qofshin edhe pse mund të ishte një zyrtar i lartë shumë radhë. Amnistia nuk do të bëjë diskriminuese, po duhet të jetë gjithë përfshirëse. Dhe këtë jetë gjithë përfshirëse, duhet patjetër të përfitojnë të gjithë. Mos harrojmë që në këtë amnisti do ta theksoj këtë fakt që janë përjashtuar të gjitha veprat penale që janë gjykuar, janë hetuar dhe janë gjykuar nga SPAK-u, pra nga SPAK-u dhe nga gjykuoja. Dhe këta janë të gjithë përjashtuar nga përfitimi amnistisë. Por mos harrojmë që 70% e të burgosëve janë dënuar, janë hetuar dhe janë dënuar pikërisht nga kjo gjykatë dhe kjo prokurori. Dhe në këtë kuptim do thosha që janë dënuar edhe grupe që këta i quajnë grupe struktura kriminale që në terminologjinë shumë e rëndë, por janë sa fatshatar, fatkeq, të cilët për 2-3 shok në një fshat të caktuar kanë mbjell X kanabis, kilogram sa kanabis sativa dhe janë dënuar në formë e grupit struktura kriminal nga GKK-ja. Këta nuk përfitojnë. Dhe kjo është ajo që unë kam kërkuar që duhet ta shikojmë amnistinë si një akt që të japim mundësinë të gjithë atyre që edhe që janë dënuar nga GKK-ja të përfitojnë. Por nuk u morë parasysh këtë fakt dhe deputetët e bën këta amnisti shumë të ngushtë dhe nuk do përfitojnë të gjithë. Nuk do zgjidhet përsëri problemi i mbi popullimit të burgjeve, sepse do të dalin 700 të paraburgosur, por mos harrojmë që në Shqipëri vetëm për një muaj arrestojnë 500 apo 600 qytetarë. Dhe përsëri këto do zvendësohen më një herë sa të lirohen prasë, sa të boshatiset burgjet do plotësohen përsëri vendet. Dhe nuk kemi zgjidhur asnjë gjë, as pamja umane, as pamja financiare përsa i përket amnistisë. E qartë, pra sërish një projekt ligj amnistisë penale i cili paraqitet me problematika avokat, gjithsesi të paktën më mirë vonë se sa kur i thon asaj fjalës. Amnistitë duhet të bërë çdo 2 vjet, sepse amnistitë nuk mund t'i bësh, ne kemi pasur amnistinë e fundit në vitin gjithë Shqipërisë, ku ka qenë vetëm zoti Ylli Majani, ministri i drejtësisë, i cili për hir të së vërtetës bëri një amnisti gjithë Shqipërisë, ku përfituan të gjitha kategoritë dhe të gjitha veprat penale. Nuk është se dolën avullje, po e patën një ulje dënimi, përfituan ulje dënimi, se dikush ishte dënuar 25 vite për një vrasje të caktuar, dhe ai ka bërë 22 vite burg ose 23 vite. Çfarë të koston që ti t'ja ulësh aty një vit apo 2 vite ai të dalë? Çfarë do ndryshoj për shtetin? Pra, shteti duhet të tregoj aktin human, nuk do të sillet terrorist si kriminal si ai që ka vrarë, do sillet dhe shteti në atë mënyrë. Se nëse ai është rehabilituar, është kryer rehabilitimi i tij, atëherë më jep ja mundësinë. Si që ka bota pendimore që u a jep mundësinë të gjithëve për të përfituar nga amnistia. Pavarësisht veprave penale që ata kanë kryer. Unë nuk them që të dalin nga burgjet, absolutisht jo. Po një që është dënuar 12 vite, uli një vit e gjysëm. Prandaj them që shteti do të regoj anën e ti humane në kur bën amnisti. Dhe ne, pre vitit 2016, dhe një sot, nuk kemi pasur një amnisti tjetër, përveç se gjërat vogla, më thonë, amnistira kështu të vogla, më thonë, për femrat e kështu në vitin 2019, apo 2020, dhe kështu që u plotuan plot 7 vite apo 8 vite, që ne nuk kemi pasur një amnisti. Amnisti duhet të bërë në kohra të shkurtra, në çdo 2 vjet apo 3 vjet, edhe kështu që tu jepet mundësi qytetarëve që dhe shteti të lirohet nga barra financiare që paguan për çdo të burgosur që shkon 50-60 euro në ditë, por natyrisht edhe familjet e tyre lehtësohen, sepse fundi fundit familjet
që kanë një njeriu në tyre në burg, shkatërrohen edhe nga ana ekonomike, shkatërrohen nga ana nga të gjitha anët, nda quaj, dhe ne përsëri nuk kemi zgjidhur asgjë përveç se shkatërrojmë në tashti familjet dhe kështu shtetin qytetar. Avokat, unë të falenderoj për gjithçka që përcolle në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në ekranin e televizionit Fax News. Ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia ime. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi qëndruar deri në këtë moment me avokat Kutim Sakranin për të diskutuar mbi çështjet më të nxehta të aktualitetit politik në Shqipëri, por edhe të atij të gjyqësorit, ndërkohë ne shkëputemi në publicitet.